Besoj se jeni tash më shumë kurishtar të dini për botoksin. Botoksi është një toksin e fuqishme që në mjekësi estetike dhe kozmetike përdoret për të zbutur rrudhat dhe linjat e përqendrimit në fytyrë duke paralizuar përkohësisht muskujt. Dhe kjo realizohet duke injektuar botoks në disa pika të caktuara në fytyrë. Botoksi po ashtu përdoret edhe në mjekësi për trajtimin e disa problemeve shëndetësore, por ne fillimisht do të ndalemi tek mjekësia estetike dhe un kam derin, kam knashtin që në studion e Radio Tukajqinit ta kem doktoreshen Lirie Domi. Mirë se erdhe, doktoresh. Përshëndetje, Blerina. Mirë se u gjej. Faleminderit për ftesën. Doktoresh, na duan shumë këshilla, sepse injektimi i botoksit nga jo profesionistët ose në mjedise jo të përshtatshme, jo të pastër, jo të kontrolluara shëndetësore, sigurisht se mund sjell edhe pasoja të rënda. Na i trego, doktoresh, cilat janë rreziqet e përdorimit të kësaj substance nga personat që nuk janë profesionistë shëndetësor dhe cilat janë reakcionet e para që mund të na sjellin efektet anësore. Botoksi në vitet e fundit ka gjetë përdorim të gjerë, siç e sqaruat edhe ju, në mjekësinë estetike. Për fat të mirë, faktikisht edhe te ne femrat janë vetëdijsu, jo vetëm femrat, besa dhe mashkujt po bëjnë botoks. Botoksi është zbulues si substancë, njëherë ka qenë medikament për trajtimin e disa problemeve nervore të syve. Kur e kanë aplikuar, kanë vrejt që po eliminon edhe rrudhat. Do të të mandej ka fillu të aplikohet edhe në estetikë. Do të të është prapërsisht 30 vite që përdoret në bot. Ju kisha rekomandu do të gjithë dëgjuesve që na dëgjojnë që përdorin botoks, kur vendosin të shkojnë të një profesionist për marjen e trajtimit estetik të botoksit, së pari të konsultohen për personin, a është person mjekësor, a ka përvoj, faktikisht është i certifikuar për përdorimin e botoksit, të njoftohen edhe me efektet anësore apo të këqija të botoksit nëse botoksit nuk aplikohet si duhet. Do të botoksi ka një receptur si përdorit. Mjeku është ai që ka kry shkoll, i din si cili muskur, cili viz, i din fjetë nervore ku janë të vendosura, i din të gjakut, do të një aplikim i gabuar mund të shkaktoj në vend se dobi, mund të shkaktoj dëme pacientit. Cilat janë ato të para që mund t'i hasim apo varet nga organizmi kjo? Po, çdo aplikim i botoksit mund të ketë edhe pak efekte anësore. Nuk janë efekte anësore, mirë po disa efekte që si që është edema në vendin aplikimit, ndo një hematome vogël, apo ndo një, do të të cilat janë kaluse për disa ditë eliminohen. Mirë po nëse botoksit nuk aplikohet në mënyrë profesionale, do të duhet të aplikohet në mënyrë proporcionale në muskulin e caktuar për të arrit efektin e caktuar. Nëse dojmë për shembull eliminu rrudhat e ballit, dihet cilat pika aplikohet botoksi për me eliminu rrudhat e ballit, nuk duhet shumë nalt, shumë poshtë, se mund të shkaktojnë vërtet efekte të kundërta. Në vend se mi ngrit pak vetullat me eliminu rrudhat, mund të vijë deri te rënja e vetullave ose ajtja e qërpikut të lartë. Botoksit është aplikot edhe në kretë tyren, jo vetëm regionin mes vetulla balli dhe rreth syrit. Mirë po, aplikot për shumë edhe për eliminimin e bani smile, i thujnë, kur buza e përmeqot pak më shumë edhe shihet edhe mishi i dhëmbëve. Mirë po aplikohet në muskull të caktum, i cili është përgjegjës për ngritjen e buzës, dhe të nuk mundet me aplikohet dikush që nuk e din ku është ai muskull të në. Mande dhe në qafë po aplikohet botoks si sene. Dutë me pas, që thash, kujdes të jetë mjek i certifikuar për trajtimin e botoks si sene, se aplikohet sasi ma e madhe, apo mund të vinte të disa efekte serioze mjekësore të pacientit, do të të gjuha mundet më paralizu, gjuha, dhe frimarje, po varet, do të nëse japin sasi të madhe të botoksit.